Një tjetër tentativ për të futur në Shqipëri drogë nga Azia është goditur nga policia e shtetit. Një shtetas shqiptar që vinte nga Tajlanda është kapur në Rinas me një valixhe që mbante 19.4 kg lëndë narkotike kanabis sativa me përqindje të lartë THC e destinuar për tregun vendas. Operacioni është zhvilluar nga strukturat e policisë së shtetit në bashkëpunim me Prokurorinë e Tiranës dhe Komisariatin e Policisë Rinas, si rezultat i hetimeve të vazhdueshme për parandalimin e trafikut të drogës me origjinë jashtë vendit. I arrestuar është Dimitër Sheu, 39 vjeç, banues në fshatin Kras Tepelen. Ai mbërriti në Shqipëri nga Tajlanda dhe po transportonte lëndën narkotike në një valixhe e cila ju sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Policia njofton se hetimet vijojnë për të identifikuar persona të tjerë të përfshirë në këtë rast, ndërsa materialet janë referuar në Prokurorinë e Tiranës për veprime të mëtejshme ligjore. Autoritetet theksojnë se do të vijojnë pa ndërprerje goditjet e çdo forme të tregtimit të drogës që synon tregun ton.